Të dashur besimtar musliman, sot kur jemi në prag të fillimit të muajit të shenjtë Ramazanit, dëshiroj t'ju uroj nga zemra muajin e bekuar me shpresë që agjërimi të jetë një kalitje shpirtërore për gjithë ne. Ndonëse me keqardhje për kufizimet që i ka shkaktuar pandemia nga virusi COVID-19, unë jam i bindur se disiplina që i kryon agjërimi është një ndihmes më shumë edhe në respektimin e rekomandimeve për mbrojtjen e shëndetit. Në këtë muaj, kur rritet solidariteti, dashuria dhe respekti mes nesh, do të doja që të mos i harrojmë skamnorët, jetimët dhe gjithë kategoritë e lënduara sociale që kanë nevojë për dorën tonë dhe për lutjen tonë. Në këtë rast, duke qenë të ndërgjegjshëm për traditën e iftarit dhe syfirit, Alternativa ka propozuar që gjatë Ramazanit, ora policore, çdo ditë, pra edhe në fundjavë, të jetë mes orës 21 dhe 5. Natyrisht, duke shpresuar që së shpejti të mos kemi fare orë policore. Zoti ju dha shëndet e fuqi dhe ju apranoft agjërimin dhe gjithë adhurime tjera. Urime Ramazanit.